Nga viti në vit, tumoret vijojnë të shtojnë viktimat në popullat. Mjekët onkolog në QSUT pohojnë se 3500 deri në 4000 raste në vit diagnostikohen në stadet avancuara, pa shërim, prej të cilave 2/3 i përkasin qarku Tiran. Shifrave alarmante të vdekshmëris, i shtohet edhe dyndja të sëmurve në QSUT, që vetëm në një vit numron 7000 raste të reja. Me gjithë progreset e jashtëzakonshme të mjekësisë, është mbi 50% e pacientëve sot me tumore fatkeqësisht kanë një fund jo të mirë. Por ky nuk është i vetmi problem, thon mjekët e shërbimit paliativ në banesë. Para Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë, mjekët të këtij shërbimi kanë renditur njësër probleme serioze. Japim, ofrojmë një shërbim të specializuar aktualisht vitin e fundit për rreth 700 pacientëve në vit. Funksionojmë me 7 mjek, me personel të mangët infirmeristik, me infrastrukturë lëvizëse shumë të dobët, kemi vetëm një makinë, domethënë që lëviz personeli jon dhe kushtet në cilat ne operojmë të drejtën lëmë për dëshiruar. Përpiqemi maksimalisht domethënë që këtyre pacientëve t'i ofrojmë shërbimin e duhur në kohën dhe momentin e duhur. Nuk janë mjekët e familjes ato që ofrojnë shërbimin e kujdesit paliativ tek këto pacientë. Të paktën deri më sot flasim për pacientë të smur me kancer. Brenda 2 vite shërbimi onkologjik dhe ai paliativ në Shqipëri parashikohet të shtrihen në 5 spitale rajonale të vendit, ku do të ofrohen të njëjta protokolle spitalore me ato që realizon sot shërbimi onkologjik në QSUT. Projekti pilot synon të normalizojë situatën në shërbimin terciar. Durrësi shumë shpejt do filloj me 2 onkolog, pritet të filloj Shkodra, Vlora, Korça, Elbasani të jenë onkolog të diplomuar. Tashti kanë dalë 15 mjek onkolog të cilët po shtrihen qoftë në sanatorium, që do bëhet spitali rajonal, ju e dini, qoftë në vendet të tjera, dhe një pjesë ne kemi kërkuar që në specializimin, kursin e specializimit që të hapen të jenë prapë rreth 15-20 vetë të tjerë, të cilët në mënyrë graduale do bëjnë që kjo strukturë të funksionojë. Pas seancës së mbajtur me grupet e interesit, Komisioni Parlamentar i Shëndetësisë do të marrë në shqyrtim nen për nen projektligjin për kujdesin paliativ, i cili përkon dhe me muajin e sensibilizimit në luftë ndaj kancerit të gjirit.